Gjykata e Shkodrës ka konsideruar të ligjshëm arrestimin e dy personave të akuzuar si të përfshirë në vrasjen e dy fisht në Velipoj mbrëmjen e së hënës. Në sallën e gjyqit të arrestuarit Mario Pali, 29 vjeç, dhe Zyber Zagradi, 26 vjeç, janë përfaqësuar nga avokati Sander Pashuku, ndërsa gjyqtare ishte Arta Lazari. Dy të rinj kanë deklaruar në gjykatë se kanë parë një nga vëllezërit Froku të qëllojnë me armë zjarri ndaj viktimave Ersil Dishmi dhe Arsit Hoxha, dhe në këtë moment janë përfshirë në ngjarjen e rëndë. Pasi ka dëgjuar pretendimet e palve, gjyqtarja Lazari ka vendosur si mas sigurie për dy të arrestuarit arrest me burg pa afat. Ngjarja e rëndë u konsumua në afërsi të një hoteli në Velipoj, ndërsa zanafilla e saj ishte disa ditë më herët se mbrëmja së hënës së kaluar. Vëllezërit Froku, të identifikuar si autor, vazhdojnë të jenë akoma në arrati.